Shëtitje me jacht Evropa Romantike. Fjordet e bukur norvegjez dhe portet e zhurmshëm me ngjyra. Liqenet dhe luginat legjendare për gjuhëti të Skocisë. Kështjellat magjike dhe qytetet mesjetare të Renit. Lisbona, qyteti i kontrasteve. Shpellat e fshehta të Gjibraltarit. Ishujt vulkanik të Greqisë. Nili, lumi i shenjtë i Egjiptit. Shëtitje me jacht Evropa Romantike. Vetëm në Living.